Në studio do t'jemi në një lidhje direkte me Afrikën e Jugut. Përshëndetje Bekim, përshëndetje Gazmend. Mirë mëngjezi për juve atje, mirë mëngjezi për neve kënej. O, sa bukur. Apo më dëzë? Ne ne kemi... Ne nuk e kemi po më në fort të qërë. Mirë mëngjezi. Po s'keni... Jo, mirë jeni, shumë mirë jeni jo. Po. Mirë mëngjezi. Mirë mëngjes. Si jeni? Është fenomenal, është klima, është jashtë zakonshme, po mendoj është shumë e mirë. Shkak se ku është tash diku jemi ka fundi vjeshtës, fundi verës, fillim vjeshtë. Fillim vjeshtë. Po. Njoftohemi pak. Do të jenë shumë të mira, po. Beko, njoftohemi pak me juve dyve. Për ata të cilët nuk ju njohen, një grup rënë për me tregue, një grup interesante dhe një fjali interesante, kështu të me, një emërtemi mirë, i lezeqëm, apo keni qka me tregu? Po, da dhije që si mërkimtar që jemi dhe përndaj edhe originën që kemi nga Kosova, gjithnje kemi për të treguar shumë, varsisht qëfar kontekstin, për të treguar kemi shumë. Po thëmë këtu në tash në Afrikën e Jugut, të ku jemi, është interesant se si shqiptar, ose si shqiptari Kosovës, si shqiprista, nuk e kanë idejnë, pjesa dhe mund se tyna, nuk e kanë idejnë, ne identifikuemi këtu si evropian, në formë, për i thu jemë nga Evropa, atëherë kanë qartë paka shumë, për ndryshe, nuk e kanë idejnë, ku është Shqipëria, ku është Kosova. Me përjashtim të vendasve të them kështu të borë që në origjinë evropiane, që kanë lidhje dhe familjare me Evropën, them një pjesë e madhe tyre, Gjerman, Angles, Holandes, pastaj shoqë ka dhe shumë për të gjesë, grek e tjerë. Pse mërët këtë rrugë në Afrikë dhe që shke i të nërari, fluturut prej Zvicrës në Afrikë dhe pastaj vazhdut në tregoma pak qysh është kjo vëzitja juj, sepse i kemi edhe disa prej pamjeve spektakulare që na vinë prej atje. Spore, unë dhe ta shokët e me që jemi këto, kam bi 20 vite, ma tepër se 20 vite, që uhtoj me motor dhe ata që me njohen i din që kam mesë shumë vendet të Evropës, dhe me po pas taj kërkën të shka një sfid, një adrenalin, tjetër, dhe kjo ka qenë, si them, ndër rajona, jo vetëm tani kjo Afrika fund-fundtare, po Amerika, Zelanda, Australia, tjera, i planifikojmë, i bëjmë mend, i bëjmë këto, tani e kemi realizu këto në Afrikën e Jugut, këtë përshkak se historia shumë interesante dhe ideja ka lindë më tepër, ose më thonë mundësia në ka ardhë për mes disa meqve që jetojnë të që në origjinë evropiane, ata kanë ardhë në Zvicër për mes një shokë të tonë që kanë bizneset për pashket kjo, mes e kujtojt kjo marketi madhë shparë, për mes tyre kjena pas në 5 prej tyre në Shqipëri, në Kosovë, para 2 vitesh. Dhe ata kanë galuat që mirë, sa që kanë organizu këtë vetë, për ne dhe me grupin e tyre të motoristëve dhe jemi ja që dy javë jemi këto, jo dy javë, po dy javë që ndrojnë pak më tepër se dy javë edhe po e shiojmë, po ecim është jashtëzakonisht interesant. Motorët i kemi marrë këto, sepse distanca e kemi parasysh është shumë shumë e largët. Motorët i kemi marrë këto me qira i kemi marrë motorët, mirë po jemi çdo ditë rrugës me motor dhe po shohim gjëra jashtëzakonisht mira, interesante, një eksperiencë e rrallë. Afrika Jugut është e tirë që ndoshta shumë pak njëzë prej, tem kështu prej shqiptarve, e marrin kohën, guximin me bo, sepse ki për asysh se edhe siguria nuk është edhe aq e mirë si që njohim në Evropë. Me këta venda si këtu, pastaj je pak më i sigur në të kuptimin që e dinë edhe ku frekuentan, ku levis. Po, Gazmend, e përmendi edhe Bekimi e përmendi këtë rrugtimin, po... Si ishin kontaktet me njerës lokal, qysh ish jeta në Afrikën e Jugut? Ka diversitet si natyrë, po ashtu edhe prej regionit, nështëta në region? Ne kemi arritur në Johannesburg, nga Zürichu, edhe me thonë drejten, kontaktet janë, në kam pritë këta vendaset shumë mirë, kemi qenë shpitë të tyre, në familjet e tyre, kemi kontakte, është interesant,
kjo pas përfundimit apartheidit ka një shifë që ka një progres në raportet ndërmjet njerëzve, ndërmjet atyre problemeve që i dim që kanë qenë më herët. Janë shumë ikpreci, janë shumë butë, pak të në ata që ne kemi taku, janë jashtëzakonisht, janë shumë mirë. Me të drejtën nuk kemi qenë në për zona që mund të konsiderohen me risk, por pjesa më e madhe është e sigurt, ka një diversitet jashtëzakonshëm kulturor, etnik, po ashtu dhe geografia shumë interesante. Afrika Jugut është shtet shumë i madh, 111 herë territori i Kosovës. Domethënë mund ta marrësh me mend, është po sa një pjesë e madhe e Europës. Distanca deri në jug është 2400 kilometra në Via Ajrore, që domethënë ka një territor të jashtëzakonshëm edhe përfshin geografikisht nga jugu që është më afër polit jugor, që ka këto qytetet Cape Town, qytet ku ka një geografi më shumë vegetacione, me brigjeve Bregdet, brigjet për thyme, në veri bëhet më i thatë në drejtim parkut nacional Krugeri, që është parku më i madh ndër më të mëdhejt në Afrikë, sa dyfishi territorit të Kosovës ishte. Mm-hmm. Është më i thatë, është më malor, por është shumë interesant. Për ne është natyrisht se europianë dhe guzhina më ndryshe, janë të ca eksperienca interesante. Vegetacioni është fantastik. Cili kena është ushqimi më interesant dhe që e shijut? Këta, me thonë drejten, emrat nuk po arrime në ambajtë. Ja, emrat jo, po... Ushqime me cafarera që i bëjnë, që konsumojnë këta që janë për ne shije treja, do me thonë. Me erza treja që ne nuk i konsumojmë në Balkan, jo se jo. Ne i pëtëm a ka flia, ka pite, po ta jo. Ato zonja që bëjmë flis janë këtë. Interesant, se me prodhu një ushqim tradicional afrikan, chakalaka. Chakalaka. Chakalaka, ka vizitu fillim dhe fundi kam po që për fasule pak. Cilloj fasule? Për gati për një loj fasule, e mirë e shesh me pak, jakës po e mirë. Është... Po. Mish konsumoj shumë. Mish. Po çfarë mishi e konsumoj? Gjellë, derret, pulës, jashtëzakonisht shumë pulë. Ka po përshtypje sallatë të përdorin shumë. Më thonë, pulli me në restorant, si në talë ndodhë një kamrer me pita ta një sallatë. Më thonë, është pak a shumë normale që të merë direktat me një që konsumon me mish e ato tjera cilë që janë. Dhe salat shumë pak. Kjo më ka bërë përshtypje. Kurse ne që jemi pak këtu, si them, kemi pak frikë, ose thelmuemi, nuk e dim, nështë kemi edhe para gjykime, po i them ato nga ta këta dalë, më shumë po përësisim salat, në gjona që jemi më fleta për një ndronë. Dhe të thëtë, keni me ardhë, ose keni me u këthy në Zvicër, pak ma dëpë se sa që jeni të thëtë. Absolutisht. Po edhe vozitja me motor, ti hargjo diku 150 kalori në orë. Do më thonë, po ne rrim gjithë ditës motorë, kemi shumë, ka 3-4 km në dite, edhe hargjojmë gogja kalori, edhe besoj që do të vim pak më dopë se që kemi ardhë. Kishme qenë mirë nëse rrim pak, sa do pak me i heqë nëse kilogram, përshkak se këtë jemi këtë mosh pak, këtë i përësysh, gjithë doftojnë me pjesën që më stërshonë, nësë shtojnë pjeshe tjere të nërë. Edhe nësë shtojnë pak, nuk prishmu, sepse është një temi rrallë, nuk besoj që e bënd 2-3, do shta 2 herë po nuk e bënd shkash. A, po qmimet, cilat ishin qmimet, dhe të se interesojnë edhe njerëz e pak edhe për qmimet, si jetonin ata njerëz lokal, dalën të prej qyteteve të mdoja me ato vendet e vogla? Aty ku po shtri, dhe them, e propianet, sepse deri para pak kohësh, dhe me thonë, deri sa skara paketi, këtu ka qenë i kushtetutin e tyre ndarë të bardë, zezak, me ngjyrë dhe aziak, kështu kanë qenë të ndarë njerëzit këtu. Dhe aty ku kanë pas të bardë të pushtet, është jashtëzakonisht të shvilluar. Dhe thonë edhe ne ku qëndrojnë në qëta këto resortet, janë në menaxhimin e evropianëve, dhe jashtëzakonisht është vend. Nuk ta krasosh një me një me Zvicrën, pamjet, pashtet, gjithçka mirë, po pjesa tjetër, pastaj, pjesa që bjeton, me zim bjeton, që janë në këtë pak persona në zezak, këtë se këzoj shumë me u shprej, ose në ngjyrë, ata shqipen nga njëherë teritorë, së në qytetë, që të tëmi Gjilanit, i Gjakobës, i Pejes, janë gjitha baraka, janë prej metali, prej të neqe, lamarin, dhe më thonë, njërë zakonisht kushtet ronda, dhe aty ku nuk
janë të bardhët, ose ka më pak shtrive, aty shifët pas taj dalimi, shifët dela jo pjesa e paragjikimeve që i kemi ne për Afrike. Në gjithat Afrika e jukët duke që është, janë zekonisht të shmiduar, si dhe mos të infrastrukturë, ne kemi diskutuar, ne kemi 4 shqiptar, këto dhe në Gjerman, 5 që kemi atë, ne kemi diskutuar, me krasu me Balkanin, me Kosovën, ta i kanë në infrastrukturët të gore shumë mirë se Kosovë. Merë autostradën, merë rrugën e shpejt dhe ato rrugët në të Malishan, dështë ato këtu i shep ato gropa që mund është nga njerët në Kosovë me i pato, shifët që është një vend me kashtë teritor të madhë, një infrastrukturë këtë të ngetë motorin, dikun 400 km, një rrugë perfekte, është nuk mundesh me e paramendu që jenë Afrikë të unisë gjithmonë me paragjykime që ekzistojnë shpesh për Afrikën. Është vend i zhvillu, po nuk është gjithkon njëjtë. Këtu vërejet pasaj dalimi. Shifët që ka dhe industri shumë, që gjitha bizneset që i shërë në Evropi shepe dhe këto. Dhe paka shumë kjo është ajo pashyra, po që ambon për shtypje e milat, një pjesë jetër është të siguria, të bardhët jetojnë, ose ata që kanë kapital, jetojnë në lagjët të mbyllëra. Lagjët të mbyllëra, po flasë, mund tjetë i lagjët e madhe, cëllik shatë i Kosovës, tërsisht të mbyllër në kontrolet repta me dy hyre, dy dalje, dhe gjithë shka shpijat jënë të rrëthuara me mure dhe me tela rrume. Në shka që kriminaliteti është i lagë. Të kishë parasysh në Johannesburg, edhe në Pretoria, që është qyteti, ne nuk kemi shku, kemi pas në shkime shku, por nuk nga kam preferu vendasit për shkak se siguria aty nuk është në atë nivel që ata dojnë tjetë. Në nështë është rëzik me u plaçkit, me u grabit në të kuptimin që edhe me armë edhe me rëziku jetën. Pra ndaj nuk kemi shku, po jemi vazhdimisht në rrugë dhe më bënë edhe për shtypja dhe të shka, mës të lo dhe gazin pak në pojnë. Këta e shmongin rrugë lokale për shkak sigurisë. Dhe me thonë, nëse motorist në Evropi jemi mësu shpesh me buzit me nga motorin e përkëthejsa. Tu kemi, nga njerë kemi pas 400 km vetëm drejt, si kur kursin kër e këndru me avion një këthejse vogë dhe pasaj ki vazhdu prap 100 km drejt. Këta e arsitojnë në atë se është shkaku e sigurisë. Sëpse në aty ku ka frekuentim veturave, makinave, motorave, shpeci klartë, nuk existan rëziku me u grabit. Nuk kryqen, semafore, është rëziku me i madhë. Edhe, këmë thonë, rëzikosh edhe me je, sepse janë banda shumë rëzikshme që bëjë që grabitje. Gazmenda, kështë përserit këtë uthim? Po, po sigurisht Afrika shumë e madhë dhe ne disa pjesë nuk kemi me mund me i vizitu për shka kohë, se besoj që duhet një 6-7 javë për me pas një përshtypje për bak më të thellë, po ajo si që ta bekseje që kemi pa është vend shumë i pasur, mos harrojmë është hambari, mund t'ishtë lirëshëm hambari Afrikës, është shteti më i pasur në Afrikën jugore me resurset ja zakonçme, prodhën diamant, flori, ne që në karën, sy shumë, kjo duhet jetë edhe traditës jelur nga europianet, besoj nga holandezet, ka serat shumë ta me agrume, prodhojnë portokaj, mandarina, banane, pa fund, ferma, me gjedhe, eksportojnë mish, në shtetet pasura, perëndimore, në Emirate, do më dhënë, punsojnë shumë njerës, që ajo shka më ka impresionu mu ja zakonisht të pëllëzimi, do më dhënë, në zonën ku jemi ne, qëndër, jemi në drejtim të veri lindjes së shtetit, drejtim të krugerit në zona malore, ka pyje të pëllëzume me dronjë, jashtë zakonisht se përfaqit më dhënë që janë pëllëzu shumë vite më herët, do më dhënë, këta janë kujdes shumë për ambientin është pasuri, drojnët janë pasuri, kanë një problem të përbashkët me Kosovën, duhet të atpeksojmë, ta kanë problem me prodhimin e energjisë elektrike dhe ajo që nga ka rëndë sy është hidrocentralet, to termocentralet me thëngjil, që ishen, unë kam pa në Kosovë, sa i kemi një 4 bloqë që më duke ti ka gjithsejt termoelektrona, ajo në këtu në një teritor, për shumë, në një pik caktu me djathas majtas, i ke nga 12 bloqe, do më thëmë që tamam, ka pas momente ku jemi ndje në rafsh, afer Johannesburgut, e zemi, si ku me qenë në Bilic, do më thëmë, ajri cilësia, absolutisht e një. E keni përjetu pak shtu Kosovën? Absolut, na i këthej nostalgjinë, këtu gulli sytë edhe imaginoj jemi aty, do më thëmë, me vëpet, kishë kanë problem me furnizimin energji, të rinovushme, si do mos, por janë shumë pasu. Do më thëmë, shpesh asocimi me jemi në Afrikë, në kupta shkretirë, në kupta varfri, po Afrika Jugut nuk është ajo. Afrika Jugut. Po këthejna pak edhe të bekimi, për shemë, me dash me marë me rent një motor, sa kushtën, edhe për shemë një dhomë hoteli në rutin, sa për afërsisht, se përdu me bo një logaritje kështu që kanë qëfëse dikush prej Kosovës,
që besoj që ja rekomandoni edhe me shku në kësi lloj udhëtimi. Po, pa tjetër, nuk kam marrë me thëmë shumë me vjetra mesajet, me gjve shumë për rest, që i kam përfone, ka përshë kam publikut në rritë sociale, që të kam vata ondër, si janë kushtet. Realisht, themi e para këtu, në të qytetet e mëdha, janë gjitha të garajat e motorve qofë Harley Davidson, qofë BMW-ja, qofë dëmëhën, i kanë gjitha kushtet, mund të marrin motor të ri, mund të marrin Harley, mund të marrin një BMW GS, një 250, dhe mund të marrin tjetër, janë, si them, të kjo pjesa e veturave, motorve, këta kanë njëjtë që kur të them të rendem, i kanë tri, i kanë të mirë, gjithë, ne realisht nuk kemi pagu shumë për shkak se ta me qëta ne kanë organizu, dhe ne kemi pagu dikon 1400 franga, 1400 euro, kemi pagu motorin me hotele, me ushqim dhe me benzin. Kjo është me të shumë e madhe heq, jo, po këta i kanë siguru për mes shokve, dhe ne kanë thonë që se kur t'ishtë një qenë vetë, dhe t'ishtë me kërku ato hotelet me 4-5 yje, atëre t'ishtë me duk, ose t'ishtë me shku direkt me i morë motorët e ato garajat që ufrojnë, që janë për turist, atëre t'ishtë me duk të është atë refish i kse shumës. Ne nuk kemi pagu shumë, është eksperiencë shumë e mirë, edhe nga kjo që kemi pagu, realisht për diodhë dhe në Kosovë, në është të njerë një makinë e shtrejtë për shtonat që. E vërtet, e vërtet. Nga Kosova besoj që duhet me pas një bugjet me etiket avioni, besoj dikun 4.000 dhe 5.000 euro duhet një bugjet për dy javë. Për dy javë, që për me përjetu këtë aventur, nuk është edhe atë shumë, për gjitha të shumë, cilë të kanë mundësia të repse jo. Edhe nuk preferuat me udhëtu vetë. Vetë jo. Është preferuar me dikët që është këtu në grupë dhe që e një vendin, sepse është ashtë teritori madhë. E, kemi këtu një ndërprejë të lidhjes. Për pak sekunda unë ndërprejë lidhja, mirë jemi tash? Do, ok. Tash nuk e di ja u dëgju, e tham që nuk preferuar të tani vetë, përshkak se vendi është ashtë që madhë. Nëse nuk i një rritim qarë, nuk i dikë që e njëpë teritorin, mund të fundash edhe në ato lagje, në ato gete, ku mund të rëzikosh si të të qkitës, gërditës, përshadë dhe në tikë. Rëna për me tregua, faleminderit shumë që në datë këtë mundësi me prej Afrikës jugët, për e një qoshit botës atje me një kyqë në këtë lidhe direkte. Kosovës, miru pafshim. Miru pafshim, një rukëtim të mirë, të lezeqëm, sigurët, mëzëvëzit një shpejt, rrujën e pilionave, se pahiri... Jam më stanin se për këta si autoshkollë për shkëshë, shumë mire. Rrujë pahiri pjo dolin, marrë. Falemderi gjithë mire. Falemderi shumë, knatësi shumë e modhe që ju pota në emision.